Përshëndetje shikues nderuar, po takohemi sërish së bashku për të bërë rrumullaksimin e ngjarjeve kryesore sportive në vendin tonë gjatë javës që po e lëm. Pa fije dyshimi se vëmendjen e merr futbolli, përkatësisht xhiroja 13 e IPCO Superligës, e cila u zhvillua në vikend, duke na dhënë takime mjaft interesante si dhe disa rezultate të papritura. Ballkani vazhdon të shkëlqejë në futbollin tonë në këtë edicion duke arritur fitore edhe në shtëpinë e kampionit Feronikelit, që përkundër ndryshimit në shtabin teknik dhe tentimit për të rrumbullaksuar përkatësisht ndryshuar diçka, nuk arriti të bëjë ballë skuadrës së shpejtë të Ballkanit, që me një lojë fantastike në Drenas mori 3 pikë të radhës për të vazhduar kësaj kryesimin e tabelës. Në anën tjetër, Gjilani, ashtu sikur në fazën e parë, rehabilitimin pas humbjes ndaj Trepses 89 e gjeti me fitore bindëse ndaj Ferizajt. Befasi fitoria e flamurtarit ndaj Dritës, Llapi kthehet e fitoria pas një kohe të gjatë duke mposhtur Drenicën, Trepsat 89 mund vushtren, kurse Prishtina nuk arrin të shënoj gol në klin për të marrë kështu një pikë në ndeshjen në cilën nuk u realizua asnjë gol. Ngjarje interesante edhe në sportet tjera. Në basketbol duhet veçuar fitoren e Bashkimit në kryendeshjen ndaj Prishtinës. Në anën tjetër, në handball po ashtu pati derbi në të dyja konkurrencat. Tek meshkujt, skuadra e Besa Famgas në kryendeshjen poshti Prishtinën në kryeqytet, ndërkaq tek femrat të njëjtën gjë e bëri Istogu. Kësaj në handball, dy skuadrat nga kryeqyteti nuk patën një vikend gjithashtu të mirë. Në sportin ndërkombëtar duhet veçuar garën e radhës në Formula 1, por patjetër se duhet veçuar edhe futbollin ndërkombëtar përkatësisht top 5 ligat evropiane, nga cilat duhet veçuar vazhdimin e formës fantastike nga futbollisti ynë Milot Rashica, që shënoi golin e radhës dhe bëri asistin e radhës me Werder Bremenin. Në anën tjetër, në Spanjë, dështimi dy skuadrave favorite, Barcelonës e Real Madridit. Në Itali vazhdon lufta ndërmjet Juventus e Inter, ashtu siç vazhdon në Angli dueli në distancë ndërmjet Manchester City e Liverpool. Për gjitha këto materialet do të jemi së bashku në 90 minutat në vijim, ndërkaq tani dhe është rradha për një shkputje të shkurtër publicitare për të kthyer më pas me mysaferët dhe me analizën e xhiros së 13 të IPCO Superligës së futbollit. Ashtu si thamë edhe në hyrje, në minutat e parë të emisionit, patjetër se do të flasim për futbollin, përkatësisht për xhiron e 13 të Superligës. Do të shohim rezultatet e ndeshjeve të zhvilluara në vikend për të vazhduar më pas edhe me tabelën. Gjilani Ferizaj 4-0, Trepçat 89 Vushtria 1-0, Llapi Drenica 1-0, Feronikeli Ballkani 0-2, Tukaqini Prishtina 0-0 dhe Flamurtari Drita 1-0. Edhe pas 13 xhirosh në krye të tabelës mbetet skuadra e Ballkanit, që për 13 ndeshje ka grumbulluar 29 pikë. I dyti tani është Gjilani me 27 pikë, Drita pas humbjes së sotme në kryeqytet mbetet me 24 pikë, sa ka dhe Prishtina në pozicionin e 4. I pesti është Llapi me 23 pikë, në vendin e 6 është kampioni aktual Feronikeli me 19 pikë, sa ka tashmë edhe Trepçat 89 në vendin e 7. E 8 është Drenica me 17, i 9 është Flamurtari me 12 pikë. Në pozitat 10 dhe 11 janë Vushtria dhe Ferizaj me nga 9 pikë, kurse në pozicionin e fundit në tabel mbetet skuadra e Tukaqinit me 8 pikë të grumbulluara për 13 ndeshje. Për të biseduar për ndeshjet e xhiros së 13, me ne në studio është analisti ynë i përhershëm Besnik Kollari. Përshëndetje Besnik. Përshëndetje Bajram. Me ne në rolin analistit sonde është edhe Ramis Krasniqi. Përshëndetje zoti Krasniqi. Përshëndetje me së Si dhe futbollisti i Ballkanit Arbër Potoku. Përshëndetje Arbër. Përshëndetje Bajram. Me së Besnik, kemi folur për Ballkanin, është diskutuar disa herë për lojën karakteristike që e ka kjo skuadër. Megjithatë, sikur çdo javë Ballkani po befason me diçka ekstra. Kësaj radha mund konsiderohet një lloj befasie fitoria ndaj Feronikelit, ndonse nëse e shohim tabelën, atëherë nuk do të mund të quajë befasi fitoria e liderit ndaj skuadrës që është në vendin e 6. Po, Ballkani ne edhe në fillim e kemi cilësuar si njëra prej skuadrave të cili ka bë edhe përforcime mirë, po edhe ka pas në ato përforcime do të thotë është bërë edhe gërshetimi i moshës 3 dhe moshës që është me eksperiencë të këta futbollistë. Mendoj që e kemi cilësuar njërën, pikërisht unë e kam cilësuar njërën prej skuadrave e cila duhet të jetë njëra prej atyre skuadra që do të arrijë Evropën. Edhe për mua nuk është kurfar befasie, Ballkani momentalisht është në kulmin e formës, edhe nëse shiqojmë bazat e Curis, atëherë ka tregu stabilitetin më të madh për gjitha skuadrave në IPCO Superligën e Kosovës. Edhe mendoj që me plot merit gjendet aty ku është, sepse kur ki një skuadër me futbollistë të ri, sepse ndoshta është bërë pak edhe e tepër gjithmonë duke i përmend Treshën në sun të cilë pëllun, duke mos i haru absolutisht edhe futbollistë tjerë cilë kanë përvoj, edhe mes fushën e mbrojtjen e portierën të cilët me siguri se po e
bëjnë një skuadër të fortë edhe stabile edhe normalisht që këtë ndeshje që ka kam po kundër Feronikelit mendoj që Ballkani me plot merit sepse gjatë gjithë ndeshjes ka bo presion të lartë në fazën e mbrojtjes ka ditë më mbrojt, në fazën e sulmit ka ditë me ndërtu aksione edhe me tritëm ndoshta më të kadashëm mirë, po edhe me kundërsul me shpejtë, futbollistët e Ballkanit kanë qenë shumë më të lëvizshëm në çdo aspekt, në si fazën e sulmit, si fazën e mbrojtjes, karshi aty në Feronikelit, edhe normalisht që nuk u befason absolutisht as rezultati i kësaj ndeshje mirë po edhe ecuria të cilën e ka bo edhe forma edhe stabiliteti i skuadrës e cila me siguri se është ndërtu gjatë edhe do të thotë para sezonit ku e thamë edhe më herët që ka pas, kemi thonë në emisionet e mëhershme që kanë pas shumë ndeshje të zhvilluara, me siguri se ato kanë kontribu që tjetë ky fryt ose po prodhohet të skuadra e Ballkanit, po prodhohen rezultatet në bazë asaj çka ka instalu edhe treneri Ismet Munishi, i cili ndoshta në një mënyrë nuk po vërehet edhe mungesa e tij sepse për shkak dënimet që e ka, mirë po është do të thotë edhe merit e tij i cili ka instalu diçka të tillë te Ballkani, mirë po edhe këtyre futbollistëve të cilët qofse din ta menaxhojnë këta futbollistë veten, mirë po edhe Ismet Munishi, treneri i cili ka përvojë edhe din të menaxhoj, është një motivues i madh, mirë po them mbara më e madhe mbetet te këta futbollistë si do ta menaxhojnë veten edhe sa do të jenë të koncentruar çdo lojë edhe do t'i qasen sikur deri më tash jekën ndeshjen ndaj Gjilanit e cila ka qenë një ndeshje jo rrëmje e formës së skuadrës, mirë po ka qenë një ndeshje, një ditë lig për Ballkanin. Ndaj Gjilanit ndaj Dritës. Dyat i ka humbur Gjilan. Po dyat i kanë nuk i kanë dy, po mirë po. Po për cilën po e veçon ti? Po e veçoj këto paraferizojt me Gjilanin ka qenë duket ndeshja të cilën e kanë apo me Dritën. Tash mos të marrim ato po. Me ditë të cilat po të fund para ferizojt e kemi pas besnik Krasniqin mosafir në mision. Me Dritën ka qenë. Po, nuk është e rëndësishme, po mirë po e rëndësishme është që ka një ecuri edhe ka një stabilitet në skuadër, edhe kjo skuadër të bën përshtypje që është e denjë për të luftoj pse jo edhe për pozitën e parë, mirë po një skuadër e cila ka kësi ecuria atëherë shumë lehtë do të pozicionohet në prej pozitave që dërgon në Europë. Zoti Krasniqi, përveç dallimit të futbollistëve në mënyrë individuale, sidomos treshës sulmit që e përmendi Besniku, kam përshtypjen se Ballkani po veçohet edhe me një lojë pak më energjike se skuadra tjera, me një ritëm pak më të lartë. A është kjo një lloj rrisie në futbollin tonë apo shohim te Ballkani diçka që nuk po e shohim te pjesa tjetër e ekipeve këtë mënyrë të lojës? Po mas pari deshta me ndërhyj këtu në këtë rënditje të tabelore. Para mendoni nëse ish këthy e kundërta prej venit 6 që dhe thotë Feronikeli, Llapi, Prishtina, Drita, Gjilani, Ballkani. Para fillimit kampionatit, kjo është mendu. Mu për atë shkak edhe ndeshta me cekta. Edhe të gjithë ishin pajtu me ata. Po ka dore kundër që të është kjo rënditja që është momentale. Ekipa Ballkanit është një ekip me të vërtet që tha dhe Besniko është ngërshëtimi e futbolistëve të ri dhe aty në me përvoj. Po esenca e krejt saj është që një skuadër e cila nuk ka përvoj në Superligën e Kosovës. Pastaj një skuadër e cila nuk ka shumë futbolist me përvoj në Superligë. Janë disa, janë jashtëzakonisht cilësor dhe kualitativ. Përboj një komponim në mesin e lojtarëve që do thotë të ri edhe këta me përvoj. Por pa përvoj në Superligë. Por çka është për mua edhe ma qëndësore, është që dush me pas trimni edhe guximin mi fut në 3 futbollistë të ri të moshës 3, pavarësisht nga kvaliteti, nuk është vetëm një, po janë 3. Po. Ti futsh në ndeshje. 3 pra sulmuesit kryesor. 3 veç është i njoftën tash opinionit, edhe sidomos të trenerat në për skuadra kundërshtare, dush me pas guximin edhe trimnirë mi fut të 3. Por në anën tjetër, ato që ka boj Ismeti, ata jo u kthen trenerit me ndeshje ose me lojt jashtëzakonisht mira, jashtëzakonisht cilësore, por edhe me rezultat. Mendoj që kjo na tregon që duhet ma shumë edhe ma shpesh me mendu për lojtar të ri të cilët janë cilësor. Në të njëjtin kohë mu i veç me cek edhe Llapi. Edhe Llapi ka
3 futbolist, po thuj se 4 të ri të cilët pe fusin loj. Por diferenca mes Ballkanit e Llapish është kjo. Llapi është vendin e parë. Po më ndonë 5, Llapi. Më falni, Ballkani është vendin e parë, kurse Llapi është vendin e 5. Por nëse e shohim e bëjmë një farë krahasimi, përvoja e Llapit, e cila është e jashtëzakonshme, shumë diferencë të madhe, ka shumë lojtarë cilësor, shumë e përvojë në Superligën e Kosovës. Atëherë shtrohet pyetja, qysh e ka gjetë formulën trajneri Ismet edhe ka bërë me vërtet mrekulli me punën e tij, me motivimin e lojtarëve. Në anën tjetër të gjithë futbollist ja kthejnë në mënyrë sa më të mirë trajnerit, që do thotë me lojë të mira, me paraqitje të mira, edhe normalisht me rezultat. Do thotë që thati a është risi. Kjo duhet me qenë risi, në vazhdimsi, jo vetëm të një ekip ose për momentin. Është mase domosdoshme mi fut lojtar të ri në kuptimin që jepet rasti edhe ata do të me shfrytëzuar në maksimum. Ka mjaft lojtar futbollist të ri, por duhet vetëm çka? Vetëm guximi. Edhe në guxojna, nëse luan një lojë, 2 lojë, 3 lojë dopt, ose mesatarisht dopt, atëherë çka? Të heqim dorë prej tij. Të heqim dorë, po jo, gjithmonë kritika te futbollistë që ja kena dhënë rastin. Po nuk është ashtu. Çdo futbollist duhet gradualisht mu pjek, nuk pjekët për njerë. I duhet kohë për të marrë formën e vetë maksimale. Është e natyrshme. Mu pra të shkak është një vlerësim ose një mallësi e Ismetit për çdo lavdat, futja këtyre futbolliste në ekip, edhe normalisht me lojnat e tyre ata ja kthejnë trajnerit, që do thotë me rezultat mirë, që është kënaqësi e veçantë për një trajner, sepse dëgjoni, nëse i shohim sa është investimet në për klube për fundi Ballkanit, me të vërtetë janë investimet të atashme, edhe shumë futbollist, prurja e lojtarëve nga jashtë, shumë në për ekipe, por do thotë Ballkani është në vendin e parë. Ka një formulë, edhe unë mendoj është mirë të përcjellet edhe nga skuadrat tjera. Arbër, në një edicion kur shumë klube janë përforcuar me numër vërtet të madh futbollistëve që pandej se që në më cilësorë se sa pjesa tjetër e Superligës, Ballkani zgjodhi të beson në disa lojtarëve të ri, por edhe disa lojtarëve si qeni ju Visar Berisha, Besnik Krasniqi, mos përmendet gjithë me radhë, që keni përvojë megjithatë jo shumë gjatë në Superligën e futbollit në Kosovë. Realisht cila është formula, si po funksionon kaq mirë ky grup i Ballkanit? Cila është e veçanta që Ballkani po arrin të ketë këto rezultate dhe mbi të gjitha po arrin të ketë një lojë të tillë që u ka bërë përshtypje pothuajse të gjithëve që përcjellin futbollin. Po krejt kjo ecuri që kemi kaq të mirë këtë vit në Superligë, është fal punës zinxhir që është bërë në klub duke fillu prej kryesisë në krye me presidentin Arsim Kabashi, pastaj shtabi teknik të cilët kanë bërë një punë të mrekullueshme në krye me trajnerin Ismet. Pastaj edhe punës palodhshme të gjithë lojtarëve që janë duke e bërë në çdo ndeshje që po japin maksimumin dhe krejt kjo fal kësaj punës zinxhir është edhe kjo ecuri që kemi deri më tash dhe jemi duke kryesuar Superligën e Kosovës. Besnik, padash t'ja heqim meritat Ballkanit për këto rezultate dhe për faktin që është lider. A mund të konstatojmë se po përfiton mjaft edhe nga një lloj labiliteti i madh i klubeve tjera që një xhiro fitojnë, xhiron tjetër psojnë, nuk e kanë stabilitetin përcjellës, sidomos Gjilani, Drita, Prishtina, por edhe Llapi që po ashtu pretendon të jetë në krye të tabelës, që tashmë është 6 pikë prapa. A është edhe kjo një prej arsyeve pse Ballkani vazhdon të jetë lider? Fakti që klubet tjera nuk po gjejnë stabilitet. Gjithmonë ekziston, do të thotë ekziston edhe te kundërshtarët për shembull që nuk e kanë formën e duhur, nuk e kanë ecurinë. Drita për shembull nuk e ka stabilitetin e dur, e ka formën e luhatshme. Gjilani është afër aty. Mirë po është hera e parë që ju kriju një distancë në brenda këtyre 13 xhirove, një distancë prej pozicionit të parë te pozicioni i tretë prej 5 pikëve, është një distancë prej 5 pikëve. Mu sot në një farë mënyrë më ka gëzu fitoria e flamurtarit për shkak sepse xhiron e kaluam ne patëm problem, do të thotë jo problemin, mirë po mendoj që na zhgënjeu sepse u distancuan mjaft shumë. Kështu në një farë mënyrë flamurtari i ka dhënë bet interesante sepse kjo fitore flamurtarit i ka dhënë, do të thotë motiv shtesë që ta kërkoj shpëtimin pas kësaj fitore. Mendoj që Ballkani ka plot energji. Është një skuadër me plot energji, unë ashtu e shoh, edhe e cilësoj si një skuadër e cila ka dëshirë për fitore.
ka dëshirë për rezultate dhe që tari qëllimin e vetë me siguri të cilin e kam përcaktu brenda këtyre gjirave, se ndoshta në fillim sezonit nuk e kam pas. Mirë po edhe curia këtyre skuadrave. Gjelani është afër aty me 2 pikë, ka një ecuri të mirë, jek ndeshjen e kaluam kundër Trepçës 89, ku e humbi në stadiumin e Ferronikelit, mirë po sot është rikthyer edhe ka fitu pikë të rëndësishme me Ferizajin, sepse e shohim që drita humbi sot nga Flamurtari. Ferronikeli ka humbur javën e kaluar nga Vushtria. Janë pikë tash në këtë gjiro Prishtina humbi 2 pikë ku pati rastin që të në një farë mënyrë të afrohet edhe më tepër te krejoj tabelës, edhe janë këto pikë të cilat i penalizojnë, edhe me siguri se Ballkani është në favor, sepse ndaj këtyre skuadrave nuk e ka humbur asnjë ndeshje. Jek ndeshjen e parë me Dugaxhinin në gjiron e parë ku ka barazu. Mendoj që këto skuadra tjera nuk e kisha do të thotë nuk mund të përmend Llapin, sepse me të vërtetë këto 2 gjiro ka dhënë rastin edhe baza asaj që kemi të pa 2-3 vitet e fundit, një skuadër e cila po jep rastin futbollistëve të ri. Te Ballkani kemi futbollist Blend Baftion, Jetmir Topallin, kemi Arber Hoxha, të cilët janë diku 20-21 vjeçar. Mirë po, të japësh rastin, gjiron e fundit, Mohamed Huseni është i lindur në vitin 2001, ka shenu gol, ndërsa në këtë gjiro Hajdin Saliu, një futbollist i lindur, starton që nga fillimi, është i lindur në vitin 2002. Edhe kjo është e mira që një skuadër të jep rastin futbollistëve të ri, edhe të dheqen, sepse në futboll ekzistojnë gjithmonë kriteret të cilat e përcjellin një klub, ose do të luftoj për ndonjë pozicion, ndonjë rezultat, ose do të shqyqoj të prodhoj futbollist të ri, edhe në baza asaj të krijoj edhe loj. Mirë po, mendoj që është një skuadër Llapi i cili duhet respektohet për këto që ka dhënë vite të fundit. Ferronikeli me të vërtet është në një kaos. Nuk ka stabilitet, mungesë vetbesimi te futbollist, është kriju një kaos i cili do ta shohim tash me ndrimin me ardhen e trajnerit të ri se çka do të mund të rikthej te Ferronikeli. Mirë po, kjo diston e krijuar prej 10 pikë nga pozicioni i parë atëherë. Gjithçka e mbaruar sa i përket luftës për titull kampion për Ferronikelin po flasim. Sepse janë 10 pikë dallim, mirë po janë edhe 4 skuadra tjera në mes. Është normalisht. S'mund të gabojnë gjithë. Po, sepse do të zhvillojnë ndeshje mes vetë, edhe kjo vështirëson. Edhe është një situatë ku forma e tyre momentale të bën me dyshu që do të jetë konkurrent për pozicionin e parë, mirë po ka edhe shumë gjëra tjera dhe me këto ndeshje të cilat me humbje të pikëve edhe me këtë formë të cilën ka tregu Ferronikeli edhe me këto 5 humbje që i ka brenda këtyre 13 gjirove, ja vështirëson shumë situatën për të dalë kampion. Mirë po, 6 humbje ka për 13 gjirove. 6 humbje me humbjen e ndeshjit. Mirë. Unë përmesove se deri dje para ndeshjes e di që ka pas 5 humbje. Edhe mendoj që është vështirësu. Mirë po, unë mendoj që këto skuadra që prej pozicionit 6, të cilët e kemi cilësuar edhe ndoshta si favorit për konkurrent për titullin e kampionit, unë nuk e shoh si mos sukses edhe nëse arrin objektivat që të shkojnë në Evropë. Në Evropë vendi i parë dhe i 2 dalin, jo më shumë. Mirë, po edhe tash është edhe kupa, fituesi kupës ndoshta do të jetë, unë ndoshta arrinti jashtë këtyre 2 skuadrave, nëse fiton skuadra e 8 do të thotë kupën, atëherë nuk e shoh si mos sukses, sepse me të vërtetë është një konkurrencë e cila nuk ka qenë më parë se këto vitet e fundit, është një konkurrencë ku nuk e kisha pas si mos sukses në qoftë se këto skuadra arrin të shkojnë në Evropë, këto skuadra që janë 6 pozitat e para. Do t'i Krasniqi, në opinion ekziston një lloj përshtypje që sidomos të 3 skuadrat e 3 pozicioneve të fundit, Vushtri, Ferizaj dhe Dugaxhini, nuk e kanë cilësinë e pjesës tjetër skuadrave të Superligës. Ekziston një lloj përshtypje e tillë. Ajo është evidente. Po mirë, desha të ndërlidhem këtu fakti që këto skuadra po marrin pikë ndaj pretendentëve për titull, çfarë nën kupton? Dugaxhini ndalin në barazim Prishtinën, Ferizaj ka marrë fitore në udhëtim në Gjilan dhe në Podujev, Vushtria mposhti Llapin. Po kjo ndërlidhet shumë me aspektin psikologjik, sepse të gjitha ato skuadra që janë në fundin e tabelës edhe kur luajnë me skuadra më cilësore, janë më tepër të motivuar, kurse skuadra e cila është pretendente për vendin e parë, po flas sidomos për këto 4-5 skuadrat që në tabelë,
nuk e marrin në kuptimin me maksimum përqendrim në një ndeshje. Deshte pa deshte gjithmonë në mendjen e futbollistë është ajo një përqindje, këta jo në vendin e fundit, do tjetë asi, nuk kanë motiv shumë asi, po bashkë për kundër, gjithmonë është ma fështirë me lujtë, edhe kampion t'i bosh, jo kur lunë direkt, që dhe thot me një skuadër ku jeni të barabar gjatë udhëtimit në kreun e tabelës, po me skuadrat cilët luftojnë për ekzistencë. Atu fiton ato pika, sepse jashtëzakonisht është të vështirë të fitot sidomos si musafirte ata janë vendas. Kjo është ajo që e bën një skuadër e luhatshme që thot aspekti psikologjik. Jo vetëm në Superligën e Kosovës, po në të gjitha po thuj se liga përveç në Angli, sepse e bën përvoja e bën vetën që ata e din nga përvoja që ajo skuadër që është në vendin e fundit mundet me mujtë edhe Manchester City ose Liverpoolin. Për shkak se econia aty në gjatë viteve në kampionat e kanë veç e kanë përfituar bindje, kurse të na është mentaliteti kryesisht tjetër. Dugagjini ka lujta ditë jashtëzakonisht me një pozitivitet dhe kuptojmë që kanë qenë shumë agresiv, shpesh rajonar në rast për gol, kurse Prishtina normalisht u doftë në çdo mënyrë, kuptimin sportiv, me provu gjithë shka dhe të vjen deri të një fitore, sepse aty mangësia 2 pikëve që thot me automatizëm e largon. E kjo është ajo që po them, Dugagjini është në vendin e fundit, deshte pa deshte, në vetë dijen e futbollistit është një përqindje e mos nonshalancës edhe mos respektimin ndaj asaj, por pas ndeshjes është vonë. Do thot kur bota analiza atëherë është vonë. Çdo ndeshje duhet të mirët me maksimumin përqendrimit dhe koncentrimit. Asnjë kundërshtar nuk guxon që thot munden vlerësue, nuk guxon se është bumerang nga e kthehet. Po flas edhe pe përvojë shumë aty ku komenduj që do të jetë mas vështiri, kom kalu jashtëzakonisht mirë, do thot super mirë. Kurse aty ku komenduj do të jetë shumë ma lehtë ndaj atyne, atëherë ka qenë jashtëzakonisht vështirë. Do thot nuk ka mo. Tash e tutje do është të përqendosh maksimum. Pavarësisht, ma me në këto 3 skuadrë që janë poshtë, do të luftojnë deri në fund, edhe është e natyrshme, edhe është për çdo lavdat nësa ta vazhdojnë të mos dorëzohen edhe të luajnë në kontinuitet për çdo pikë në kampionat. Atëherë vlerësohet që kjo skuadra me të vërtet është një skuadrë e cila meriton ndoshta mu kthye në Superligën e Kosovës, sepse deri në xhirin e fundit ka luftuar për çdo pikë në fushë. Mos më dorëzu herët. Atëherë çka? Pse i keni vetë të komoditet ose kryesja e klubit kanë desht me hinë në Superligë? Ti dosh me planifikuar, e bëhet strategji planifikimin, a do me qenë pjesë e Superligës, sepse janë kostot, janë, që të thotë, dhënia shumë parave, e pastaj për njerë janë në atë pozitë me Europë e Ligës. Atëherë çka? So humbje kohë, efekti, cili është humbje kohë, që thotë edhe financat gjithë, e pastaj të vynë, ndoshta shumë ma shumë për mu rikthye është, atëherë është jashtëzakonisht vonë. Arbër, e kam parasysh se cila skuadër kur ka rastin për të ndjek titullin e kampionit e ndjek. Megjithatë të Ballkanit më duket se nuk ka qenë synim që patjetër të ndiqet titulli i kampionit, tashmë si lider në aspektin psikologjik që e përmendi zoti Krasniqi, a ndjeni presionin e të qenit lider, a ndjeni presionin e një farë forme të detyrimit për të fituar? Është të vërtet ajo që e the, askush se ka prit edhe që Ju vetë e keni prit brenda klubit. Po ne brenda klubit gjithmonë, sidomos e përmendet që kemi lojtarë mjaftëri në ekip dhe janë të rritur për suksese dhe dëshirojnë që të arrinë sa ma shumë dhe janë të e bo punën mjaft mirë dhe besoj që do t'ju shpërblet kjo punë që janë duke e bo dhe besoj që ne nuk e kemi në aspektin si që ka të ngarkes që të bëhemi kampion apo me pa tjetër e kemi. Dhe më thonë atë ngarkes nuk e kemi as pak, hymë për ndeshjes në ndeshje, të zhvillojmë lojnat mirë, atë hapi maksimumin dhe besoj që ajo përna është përblet. Apo keni ngarkes në ndeshjen e radhës për të vazhdu të merrni 3 pikë, për të rujt kryesimin? Nuk besoj që e kemi atë dhe nuk po ndjet ai presion që është në ekipën tonë, sepse ne edhe xhirin e kaluar kemi qenë në vendin e parë dhe kemi shku si lider edhe në drenas kemi luajt lojën tonë, sikur në shtëpi, sikur jashtë, po e zhvillojmë lojën e njëjtë dhe
nuk po shihet që kemi ndonjë presion dhe nuk Ky besoj fakt që që do nuk të keni ndonjë bikoj. presion të madh apo a lehtëson pak sa punën që të arrini të shpreheni më mirë sepse luani pak më qetë? Po, është e vërtet, pasi që kur një ekip nuk ka edhe presion, besoj që shfaqet më mirë edhe në fush, kjo tashmë e din gjithë, dhe ndoshta edhe kjo po ndikon pak se edhe në ekipën e Ferronikelit, pasi që pe kanë atë presionin që tashmë janë veç kampion. Pak e një edhe Ferronikelin ti prej verës. Po, pak i një, pak a shumë, i kam edhe disa shok aty. Edhe ke luajt pak verës. Po, pak edhe aty kam qenë disa muaj verës për ndeshjet e Evropës. në Europë. Dhe besoj edhe ata pak po e përjetojnë atë, por të ne ajo nuk ekziston dhe besoj që nuk do të jetë e pranishme në asnjë ndeshje, pasi që edhe nga kryesia nuk e kemi atë ngarkesë, as nga shtabi teknik, lojnë atë mira dhe besoj që kjo po na u shpërblet. Deri tash mirë po shkon. Po, patjetër. Këta e kanë tash guximin. Të gjithë futbollistët e kanë guximin sepse kanë sigurinë vetë. Po shkojnë prej xhiros në xhiro thotë me lojë të mira dhe kanë siguri. Kur kanë siguri edhe guximin atëre ma le ti përballojnë edhe problemet, edhe që thotë pengesat që darin përpara. Kjo është aspekti psikologjik, mos mendoj që është atë. Është ai që thotë, na mundet me ndodh edhe me për momentin me qenë në disfavor 1-0 me u, po na do ta kthejmë rezultatin. Që thotë vetbesimi. Vetbesimi, guximi, që thotë edhe atëre nuk kanë problem. Shumë është problematike të skuadra kur është kjo që thotë aspekti psikologjik, sidomos të Ferronikelen në disa skuadra tjera, që thotë me do e mos jemi në krizë, që thotë edhe deshte pa deshtë bëjnë gabimet pothuajse fillestare. Kjo është ato që e bën Ballkanin, që thotë një ekip jashtëzakonshëm, se deshte edhe më herët me cek, ka një grup lojtarësh me përvojë të jashtëzakonshëm, fantastike, që thotë është një mix. Edhe kur përzihet ajo, atëre piktura del fenomenale. Besnik, falem për Ballkanin, falem edhe për skuadra tjera. Nëse flasim për Prishtinën, për kohë gjatë është duke thënë që Prishtinës po i mungon mes fusha, po i mungon kreativitetin në lojë. Pas 13 xhirosh, Prishtina ka shënuar 14 gola, që i bie të jetë sulmi i 7 nga 12 klubet të Superligës. A vazhdon Prishtina të penalizohet jashtëzakonisht shumë nga fakti që arrin të shënojë me shumë vështirësi? A është kjo arsyeja, edhe si mund ta kalojë Prishtina në një problem të tillë? Po, normalisht që edhe ardhe Armendit do thotë si trener, normalisht do treneri nevojitet kohë për me instalu ose me kriju diçka për brenda ekipit. Tash, për momentin, nuk ka mundësi deri të përfundon ky gjysmëstenor që të afroj futbollist që ka shet trajneri ku ka mangësi, mirë po duhet ballafaqohet me këtë situatë cilën e ka. Jo, nuk po flasim për dallë konkretisht, po flasim për një problem që po e përcjell Prishtinën për 2-3 vite. Po, nuk është problemi këtyre 3 muajve. Po e përcjell Spaku 2-3 vite. Për titoj ma shumë, ndoshta titoj nuk ka fitu titoj me vite të tëra, mirë po mendoj që skuadra e Prishtinës qasje nuk e ka në loj, në disa ndeshje, me të vërtet në disa ndeshje, tash ka zhvillu ndeshje shumë pozitiv, mendoj ka pas agresivitet në loj në aspektin pozitiv, po mendoj futbollisti janë angazhu maksimalisht, ka kriju shansa, gjirën e fundit, për 13-14 gola të shënuar, besoj. Po normalisht që po mungon diçka, sepse po të kishin shënu gola, atëherë Prishtina kishte me qenë ma lartë, po vetëm një gol tash e nënte dje, atëherë Prishtina kishte me qenë 3 pikë ofër pozitës parë. Ne po bisedojmë për Ballkanin, mirë po ne duhet mos të harrojmë që Ballkani, pavarësisht kësaj që po flasim na, e disave pi duket si befasim për mua absolutisht, sepse ne me trenerën Ramize, po edhe Patoko është një futbollist i cili nuk është i pa përvojë. Sepse për forcim ka shku të Ballkani, nuk ka shku si një futbollist që ka luajtur 6 muaj në Trepçe edhe ka filluar 6 muaj dhe e kanë marrë si për forcim mirë, po me lojnat e tij edhe me eksperiencën e tij, Ballkani e ka marrë në radhë të veta. Mirë po mendoj që Ballkani futbollist të cilët e ka, këta futbollist janë lojtarë të cilët kanë kvalitet edhe për ato është kriju ky grup kaq i mirë. Ne nuk i kemi cilësu fillimisht Dugagjinin, Ferizojnë, Voshtrin e flamurtarit që do të luftojnë për titull. Po ne i kemi cilësu në bazë kvalitetit që i kanë futbollist, një trener i cili është karizmatik, një trener i cili din me motivu skuadrën, mirë po tash unë thash këta, kejt do të varet ta që e menaxhojnë veten. Që e menaxhojnë veten. Te Prishtina është një situatë tjetër e cila tash nuk po dim edhe na
që ka me diskutu, sepse ka ndeshje kur 2 ndeshjet e fundit, do të thotë, jo ndeshjen e ndeshjet, mirë po në 2 xhirat e fundit ka zhvillu lojë mirë dhe ka kriju raste. Mirë po dje është diçka tjetër krejt. Unë kam thonë edhe në emisionet e tjera ku skuadrat të cilat mendojnë të ecin lart, nëse nuk kanë qasje çdo ndeshje maksimale, nuk janë të motivuar maksimalisht, atëherë kanë me pas vështirë me arrit objektivat e tyre, sepse është edhe konkurrencë tjetër. Po, unë dje çka kam po, nuk ka qenë një Prishtinë e cila ka pas qasje si ndeshjet, në 2 ndeshjet do të thotë me promotorin edhe më herët. Po normalisht duhet, kemi thonë në disa emisione, duhet ta kenë qasje sepse nuk është një situatë ku Feronikeli vjet ka dominu. Tash janë përforcimet, 8 skuadra dikon janë përforcu me 10 lojtarë më tepër. Ka lojtarë që kanë ardhur dhe që kanë kvalitet, edhe për ato është konkurrencë e tillë, sepse na tash nëse marrim Ecorin e skuadrave tjera, edhe çka kanë treguar gjatë këtyre ndeshjeve, atëherë me të vërtetë del Ballkani, Gjelani, Drita që janë më afër titullit për momentin. Mirë po, nuk është pej pozicionit 5, do të thotë, është një shkputje dikon pej 6 pikëve, edhe nuk janë të paritura. Mirë po, Ecoria, energjia cilën e ka Ballkani dhe aq me lehtësi për shembull po del përpara skuadra, sepse komplet po del skuadra, një skuadër ku me Visarin i cili Visari është një futbollist i cili tash të gjitha aspektet që shqyrtojmë një futbollist, atëherë Visari është një lojtar që ka shpejtësi, një lojtar me përvojë, një lojtar i cili din me godit topin, por një lojtar i cili fazën e mbrojtjes eviton shumë sulmet kundërshtarit në lojën e ajër, mirë po edhe në lojën e sulm, Visari është i cili din të shënoj golla. Në anën tjetër, edhe një Jetmir Topall, i cili është shumë luftarak, nuk e ka ndoshta teknikën individuale si Arber Hoxhës, një Baftiu i cili e ndin hapësirën, edhe din të shënoj gola lehtë, edhe Jetmir Topalli i cili e ka luftën e ajër edhe në fazën e mbrojtjes, po gjithashtu edhe në fazën e sulmit ku është, do thot, pjesë përbërëse e sulmit. E këto pastaj përbojnë një skuadër e fort, e qëndrueshme dhe problematike për skuadra tjera që ta fitojnë. To po e tregon më së miri tabela. Mirë, tani do të ndjekim kronikën nga përballja derbi e zhvilluar ditën e shtunë në Drenas, përballja ndërmjet kampionit aktual Feronikelit dhe liderit aktual Ballkanit. Ballkani ka fituar kryendeshjen poshti kampionin Feronikelin 2-0 në Drenas. Nikoqirët më mire nisën takimin, që në minutën e dytë Bojku provoi gjuajtjen e tij e cila përfundoi mbi port. Në vazhdim skuadrat ishin të përqendruara dhe luanin shumë kujdesshëm. Në rastin e parë të bolitshëm Ballkani shënoi, në minutën e 31 Blend Baftiu ndëshkoi mbrojtjen mendëse për të kaluar Ballkanin e përsi 1-0. Me këtë rezultat përfundoi edhe pjesa e parë e duelit. Në pjesën e dytë Feronikeli tentoi ta barazojë rezultatin. Në minutën e 65 Terezja gjuan me kokë, ndërsa Rugji me përvojë intervenoi me sukses. Menjëherë në aksionin Bius Baftiu finalizoi kundër sulmin, por çënuar golin e tij të dytë në këtë përballje 2-0 për Ballkanin. Ky ishte edhe epilogu përfundimtar i kryendeshjes. Besoj se lojtarët edhe në maksimumin e vet, besoj. Por po dënuam keq me disa gabime që i bënëm. Unë vetë kam pas, do të thonë, vetëm një ushtrim me Feronikelin, me ekipin, edhe kemi ditë se do të takohemi me kryesuesin e tabelës, do të kemi një ndeshje të vështirë, po nuk është mirë asnjëherë me humb ndeshjen, po kështu është futbolli, edhe humbja është pjesë e lojës. Na pret punë e madhe, duhet tash të analizoj ndeshjen edhe të ulem me lojtarët edhe të shohim se çfarë kemi bën. Po ndeshja ishte shumë e mirë nga ana e lojtarëve tonë, i zbatuan të gjitha ato që i kemi bërë gjatë javës. Këtë lojë kemi aplikuar gjatë javës, këtë lojë kemi aplikuar edhe ndeshjet e kaluara, domethënë na nuk do ndryshojmë. Motoja jonë është një lojë e bukur, një lojë që të kënaqshme të gjithë simpatizuesit këtu si të Ballkanit ashtu edhe anën banë Kosovës.
Kemi kthyer sërish në studio, Arbër në prononcimin e trajnerit Agim Ali, që ndër të tjerë ata që këtë mënyrë të lojës se kemi përgatitur gjatë javës, çka realisht keni përgatitur për ndeshjen me Ferronikellin? Mund ta thuash tash se ka shkuar ajo. Po sigurisht, po Cilat kanë qenë pikat në cilat jeni fokusuar gjatë përgatitjes së këtij dueli? Po si çdo ndeshje që përgatitemi dhe bën shtabi teknikat përgatitjen e vet para çdo ndeshje që e kemi, por dallon edhe kundërshtari, pasi që kur luajnë ndaj kampionit aktual apo ndonjë skuadrë që është më poshtë në renditje, dallon kundërshtarët dhe sipas kundërshtarit e bën edhe strategjinë apo atë lojë që don me apliku ti. Dhe e kemi ditë që kemi një kundërshtar mjaft të fortë, po ashtu edhe këto ndryshimet që i bëni tash sfundmi me ndryshimin në shtabin teknik. Kemi ditë që do të jetë një ndeshje mjaft e vështirë, pasi që ata kanë qenë të motivuar, sepse ka qenë, si me thonë, një treni i fundit, nëse mund të quaj ashtu për ta. Për të mbet në hap për titull. Edhe pse ata prapë i shoh që janë konkurrent mjaft të fortë për titull, pasi që kanë një ekip. Edhe me 10 pikë dallim edhe me 4 skuadra tjera në mes? Po shihet që është një konkurrencë shumë e fortë këtë vit në EPCO Super League dhe po shihet edhe mbas tabelës që janë mjaft ngushtë pikë, por ta shohim tash, unë i shoh Ferronikellin prapë që është në garë, sepse kampionati ka edhe 20 xhiro dhe 10 pikë janë edhe të rikuperueshme, dhe besoj që ka ekip dhe ka të gjithë kontingjentin e ka që mund ta tejkaloj këtë krizë që është duke kalu, dhe besoj që do t'ja dalë ta kaloj këtë krizë. Sa i përket që the për trenerin që tha në intervistë, si çdo ndeshje që përgatisim lojën, edhe këtë lojë jemi përgatitur, sidomos në ato pikat e forta që i ka Ferronikelli, po ashtu pikat. Konkretisht në çka? Po sigurisht në fazën ofanzive Ferronikelli ka disa lojtarë që me të vërtetë janë mjaft të fortë, janë mjaft eksploziv dhe dinë të zgjedhin situata si 1-1 po ashtu në ajër. Dhe aty ju kemi qasë më shumë ndeshjes dhe ne prapë kemi pas kujdes në ato pikat forta të Ferronikellit që i ka, por prapë kemi aplikuar atë lojën tonë që zhvillojmë si në shtëpi, po ashtu edhe si musafir këtë ndeshje, një lojë ofanzive, një lojë me pasime, me posedim topit, po ashtu me mjaft raste të krijuara, dhe besoj që në fund doli me plot sukses pasi që ka rënë fitore. Besnik, përveç aspektit psikologjik, në çka tjetër Ballkani ishte më i mirë se sa Ferronikelli gjatë këtij takimi që arriti të marrë fitoren? Cilat ishin pikat që cilat Ballkani arriti të bëjë dallimin? Ky është mendimi im, që çuçi kam analizuar, çuçi kam pa këtë ndeshje që skuadra e Ballkanit nuk e kalon më fut mbrana, do të thotë. Po mirë, po edhe ka analizuar te ato harkimet që mundohet Yll Hoxha apo futbollisti brazilian Da Silva, edhe mirë, po edhe përparim Islami, i cili din her pas here të bortet në sulme dhe të harkoj nga pozicioni vet aty nga krahi i djathtë. Aty e kam analizuar, nuk e kanë leju absolutisht që të krijoj përpos 2-3 gjysmëraste që i pati Ferronikelli. Me Dorim Hotin e kanë dalë, Astrid Fazdiu nuk ka mujt futet, u mundus disa herë të del në krah, mirë, po nuk kishte, do të thotë, efekt ato sulme të cilet u mundun me Da Silvën, Astrid Fazdiu disa herë nga krahi i djathtë të ndërmarrin ato sulme dhe të bojnë harkime që të vjen topi tek Kastriot Regja, i cili do të dallohet me ato shkutjet mirë, po në disa situata, thash edhe më herët, Visari, i cili ka reaguar mirë edhe ka ditë pozicionohet në vendin e dur edhe që mos lejoj ato harkime të vinë. Unë te Ballkani kam pa se nuk duhet të janë shkaloj absolutisht, se për mu janë shumë lojtarë pozitiv, si Besnik Krasniqi edhe Albert Portokut, të cilët kam përvoj edhe din momentet e caktuar të shkojnë sulm, edhe të shohim kemi pa 2-3 harkime mjaft mira, edhe kur nuk lejohet futet brenda me ndonjë ndërtim të aksionit, futen topat thellësi, atëherë nga krahët Besnik Krasniqi e Arbër Patoku din të harkojnë edhe prej distanca më të largta ta futin topin mbrapa vizë mbrojtjes dhe para portierit, ku janë mjaft rrezikshme, edhe ato e bojnë këtë ekip shumë më të fortë se skuadra tjera deri me Ecurin edhe çka kanë pa deri tash. Për ato po them që Ballkani si në fazën e mbrojtjes, gjithashtu edhe në fazën e sulmit është një skuadër e cila ka edhe është më energjik se krejt skuadra tjera deri tash.
Zoti Krasniqi, për Feronikelin kemi diskutu javë pas javë, është thënë që një prej problemeve të tyre mund të jetë aspekti fizik. Mirë, po duat të fokusohem te një pikë tjetër. Për Superliga ka filluar pjesën e dytë të gushtit, do të jenë rreth 3 muaj gjysmë prej që ka filluar. Feronikeli në ndeshjen e djeshme u thoshin nga trajneri i tretë këtë edicion. Si ndikon kjo te futbollist? Shumë negativisht, shumë negativisht. A është kjo një prej arsyeve? Edhe është një prej arsyeve, po është arsye edhe tjetër që thotë aty është Feronikeli për momentin në një krizë të thellë, edhe rezultateve, edhe të lojës, por edhe atmosferës, edhe harmonisë brenda klubit. Ajo vret me erën në lojë. Ky ndrymi i trajnerit a mund të jap efekt tash? A mund të sjellë diçka që jashtëzakonisht vështirë. Mund të bën efekt vetëm nëse trajneri e një Superligën jashtëzakonisht mirë, sidomos nëse një skuadrën e Feroniklit. Do thotë në këtë moment treneri nuk mund të ndryshon. Në këtë formë pas parasysh që Agim Sopi po vije për herë të parë në futbollin e Kosovës, si bie që efekti do të jetë zero. Do të ketë jashtëzakonisht vështirë, sepse asnjë futbollist nuk e njeh. Do të jetë jashtëzakonisht vështirë. Oshtar në një midis ose në një rreth ku nuk e njeh ligën, nuk e njeh skuadrat, nuk e njeh asnjë futbollist, është jashtëzakonisht vështirë. Jashtëzakonisht vështirë sepse çdo trener që vjen në klub, në ekip që e merr, ai ka gjithashtu stilin edhe një strategji që ai mendon të aplikoj në atë skuadër. I vyn kësi lloj profil lojtarësh. Ky. Ka mundësi që do thotë i pëlqen ose i pëlqen të gjithë futbollistë profili që janë në Feronikel. Por ka mundësi që 60 ose 70% futbollistët të profilit aty që nuk kanë nevojë për to. Nuk i përshtaten lojës ti. Edhe është e natyrshme që ai do t'i kërkon dikun tjetër. Po tash nuk ka mundësi. Mu për atë shkak do t'jetë jashtëzakonisht vështirë. Por ana tjetër mendoj që kjo krizë është thelluar që do thotë brenda klubit, nuk atmosferën në ekip, po mendon? Dëgjoni, po. Mund të ketë ekipa që do thotë krizë është normale, sportive është. 1-2 xhiro mund ndodh, edhe 3 ndoshta. Dikush më pak, dikush më shumë. Por nëse prishet atmosfera brenda skuadrës, prishet e harmonia, atëherë është jashtëzakonisht vështirë të rikthehet në njëjtat pozicione ku kanë qenë më herët. Mu për atë shkak edhe Feronikelli është një pozitë jashtëzakonisht vështirë. Plotësisht pajtona me Orbin që thotë, edhe unë mendoj ashtu, që pavarësisht nga të gjitha këto krizat, Feronikelli do të jetë prap në lojë, unë mendoj ashtu, prap do të jetë në lojë, nuk do të lejojnë. Mendoj që pavarësisht që është një bajagi, një dallim distancë për 10 pikëve, por prap për një përvojës time se kom u dhe që ekipe ku e në konë me 5 pika, vendin e parafundit edhe jem dalë dikun tjetër. Që do thotë, sidomos një skuadër me kësi cilësi, si Feronikel që ka jashtëzakonisht futbollist mirë, një ekip të shkëlqyeshme, një kontingent jashtëzakonisht mirë futbollistëve në bankë, që do thotë është një konkurrencë, por çka do të menaxhohet me të vërtet shumë profesionalisht, shumë me kujdes, se nëse vazhdohet atë do të jetë jashtëzakonisht vështirë të kfilet Feronikel. Shohim çfarë do të sjellë ardhmja. Me ne tashmë në studio është Adil Sopi në cilësinë e ekspertit të referimit. Përshëndetje zoti Sopi. Mirëmbrëma, përshëndetje edhe për ju. Cili është referimi në gjirën e 13 dhe nëse fokusohemi të ndeshja Feronikeli Ballkani, nga se ndoqëm kronikën, sa raste duhet veçuar nga ky takim? Referimi në gjirën e 13 ishte në përshkrimin e përgjithshëm shumë i mirë. Këtë takim Feronikeli Ballkani ka drejtuar gjyqtari më i mirë i Kosovës, Gensnuza, i cili posa u kthy nga kualifikimet e U17, do të reprezentacionit nga takimet e UEFA-s. Këtu kemi veçuar 3 raste. Shojmë rastet nga ndeshja ndërmjet Feronikelit dhe Ballkanit. Pra gjyqtar kryesor ishte Nuza, asistent të tij Berisha e Muhadri, gjyqtari 4 Ajeti. Këtu kemi, ja shikojmë, një vlerësim i drejtë i referit ansor atij i cili lëshon të zhvillohet aksioni, nuk kemi pozitë as lojë. Një vlerësim shumë i mirë. Rastin e dytë kemi një karton të verdhë e cili jam me plot të drejtë. Këtu gjyqtari gjykon një goditje dënimi për Feroniklin, por mbrojtësi i Feroniklit e godet tërheq. Ty arbër, a? Po edhe, ja, shikojmë rastin dhe pas kësaj është goditje dënimi për ekipën mbrojtëse, por
masa disciplinore është kartushi i verdh me plot të drejtë. Dhe rastin e tretë e kemi kur kërkojnë aty një penalti. A ke prej kontora jo? Se pikërisht Shafirin e sonte më është në Ja shikojmë tani, lejtari, mbrojtësi ka durë të lidhura, ja shikojmë durët, do të thotë ajo është me durë të lidhura mrapa, kthehet me shpinë dhe do të thotë as nuk ka qëllimi, por edhe durët janë të ngjitura për trupi dhe me plot të drejtë dhe e vlerëson, ja shikojmë durë dhe gjyqtari lejon, i cili është shumë afër ngjarjes dhe lejon që loja të zhvillohet me tutje. Vlerësim shumë i drejtë dhe referim shumë i mirë i Gensnuzës. Atëherë këto janë rastet nga ndeshja ndërmjet Feronikelit dhe Ballkanit. Kalojmë tani në kronikën në përballjen ndërmjet Gjilanit dhe Ferizajt, e fituar nga skuadra vendase. Gjilani deklasoi Ferizajin 4-0 duke dëshmuar superioritetin e tij dhe synimet e qarta për titull. Taktikës e testimit të forcave në terren të parët i dhanë fund mysafirët në minutën 20. Hasani sprovoi portierin Haxhi Hamza, i cili ishte në vend. Pas këtij rasti në lojë kthehet Gjilani. Bushić në minutën 24 qelloi shtyllën e portës rivale. Nuk kaloi shumë në minutën 26 fiton Hajdari hap serinë e goleve të tij dhe Gjilanit, 1-0 për vendasit. Në minutën 30 përsëri Hajdari shënohet në listën e realizatorëve, 2-0 për Gjilanin. Nuk kaloi shumë, Ferizajsit kapituluan edhe një herë. Në minutën 33 Bushić shënoi për 3-0. Bushić ishte i pafat në minutën 38 kur nuk ja dori ta finalizojë aksionin në vend të Caku qelloi shtyllën. Në minutën e fundit të pjesës së parë Gashi gjuajti ndërsa vendasit i shpëtoi Ferreira, i cili nuk lejoi gol për mysafirët. Për të shënuar tentoi edhe Kqiku në minutën 68, por pa sukses. Në minutën 87 fiton Hajdari nga penaltia, shënoi golin e tij të tretë dhe të katërtin për Gjilanin. Gjilani Ferizaj 4-0. Ishte nuk do ta quaj një fitore të lehtë, në pas të rezultatit që doli pa diskutim që ju e quani të lehtë, por ne kemi pasur vinim nga një humbje dhe normalisht kemi pasur presionin e kësaj ndeshje siç kemi pasur në çdo ndeshje, do të thosha. Kemi qenë me fat sepse goli i parë doli shpejt dhe normalisht mas andej pasaj gjithçka u bë më e thjeshtë për ne dhe erdhën golat e tjerë dhe na dhan pak më shumë qetësi, do të thosha, dhe përfundoi ndeshja në këtë mënyrë. Unë mendoj që kemi pasur përballë një skuadër të mirë vendosur në fushë dhe që kishte dëshirë për të fituar dhe për të bërë mirë në këtë ndeshje. Ne pranuam atë golin, pastaj humbëm gjithçka, humbëm vetëbesimin, humbëm ekuilibrat në fushë, humbëm dëshirën dhe erdhën dy golat e shpejt në interval kohor për 15 minuta dhe kjo e fundosi të gjithë takimin. Po deri në atë moment, deri sa ishim në rezultat baraz të bardha, atëherë kishim në rastin. Ne patëm edhe rastin e parë. Po kundër një ekipe si Gjilanit është vështirë pastaj të kthesh në lojë, edhe pse u munduam në pjesën e dytë, tentuam, po mendoj se ishte vështirë të kthehemi në lojë. Sidomos po themi mas pranimit të golit të parë, i cili mendoj se demoralizoi ekipin, edhe pse po themi jemi mundu të ngrismi moralin, po nuk ja arritëm. Jemi kthyer sërish në studio. Zoti Sopi, çfarë duhet veçuar nga ndeshja ndërmjet Gjilanit dhe Ferizajt të rastit kontestuese? Nga ky takim kemi veçuar vetëm një rast. Është një penalti e gjykuar dhe masa disiplinore. Gjyqtar kryesor ishte Fatmir Tahiri, asistent Baliçi Kelmendi, Kosumi gjyqtari 4. Do thot lejtari merr rolin e mbrojtësit, e portierit i cili mbron, të shohim edhe një herë. Ja tani është rasti. Po. Ja lejtari shtrihet në dhënson portierin. Kush e talentuar për portierin? Gjyqtari me plot të drejtë. Masa disciplinore është kartoni kush, kurse normalisht. Shumë portierës kishin mujt me nxon atë top ashtu. Kjo është vetëm një rast. Absolutisht. Po. Tani do të ndjekim kronikën nga përballja e zhvilluar në kryeqytet ndërmjet Flamurtarit dhe Dritës. Flamurtari fitoi pikët e shpresës, mundi Dritën, e cila zu në thu në rrugtimin e saj për vetë kreu në tabelës. Mysafirët që në fillim sikur deshën të arsyetojnë epitetin e favoritit, që në minutën e dytë rrezikuan nga gjuajtja lirë Vuçaj godet horizontalen e portës Nikoqire.
Prishinasit u kundërpërgjigje në minutën e 6, Islami nuk arriti të shënojë nga kjo pozitë. Drita përsëri në rast të mirë, në minutën e 14 Gjevdet Shabani gjuajti jashtë portës. 3 minuta para se të përfundoj pjesa parë, në murtarit përsëri goditet shtylla, këtë herë nga Namani. Edhe fillimi pjesës së dytë u karakterizuar me dominim të gjilanësve. Në minutën e 49, kapiteni Limani gjuan ndërsa shpëtoi Krasniqi, i cili dëboi topin. Prishinasit në rast ideal në minutën e 61, tek zonë Krasniqi nuk ja del të shënojë. Të dyja palët ishin në kërkim të shënimit të golit, drita në minutën e 65 të përmjet Shabanit, por edhe kësaj radhe i pasakt. Flamurtari ryshuaj tëri duke varguar raste për shënim. Në minutën e 72 Stulçaku tentoi, por nga vija portës e largoi topin Liridon Leci. Stulçaku në minutën e 75 përsëri tentoi, edhe këtë herë pa sukses. Pas 3 tentimeve Stulçaku shënoi në minutën e 76 për të vulosur rezultatin përfundimtar. Flamurtari drita 1-0. Pikë së pari më të them se kemi luajtur nda një skuadre si që është drita që është pretendente për titull, si shtatë dhe jo, por kësaj skuadre i ka mungu gjithmonë, i kom thënë edhe një farë angazhimi, një farë shpirti luftarak që të luftojnë deri në fund si shtrituan sot deri në minutën e 95. Unë ja uroj lojtarëve këtë angazhim maksimal dhe këtë fitore, këtënve djelmosha ju duft to 3 pikë që të marim pak motiv për ndeshjet e ardhshme që i kemi gjatë kampionatit deri në fund. Është për të ardhur keq në mënyrën se si luajtën futbollistët, deri tek goli ku krijuam shumë. Kishim edhe raste shtylla, thjesht mungoi çështje fati për të realizuar. Një pjesë e parë shumë e mirë, shumë e luftuar, duke parë edhe fushën, por nuk i penalizoi çunat për ton maksimumin dhe për të bërë një ndeshje të tillë të krijuar atë shumë. Ka përfunduar kronika zoti Krasniqi, jemi kthyer në studio. Zoti Sopi, çfarë duhet veçuar nga rastet e përballjes ndërmjet Flamurtarit dhe Dritës? Në këtë takim kemi shkëputur 2 raste. Rasti i parë është golli i Flamurtarit, i cili është shumë i rregull. E kthejmë edhe regjia, lutem. Selimi Sufi, asistent Selima Jabrashi dhe Vula. Një lojtari i Flamurtarit. Dhe rastin e dytë, kemi tani shohim këtu, në momentin kur lëre topi, një ngritje nga referencor për pozitja shloje, e cila është shumë e saktë. Me atë sa po shihet këtu po. Atëherë këto janë 2 rastet që Këto janë 2 rastet, cilat i kemi veçuar. Tani do të ndjekim kronikën nga përballja e zhvilluar në Klinë ndërmjet Dukagjinit dhe Prishtinës. Dukagjini ndali Prishtinën dhe Prishtina Dukagjinin. Ky mbase mund të jetë emëruesi më i përshtatshëm për rezultatin pa gola, i cili asnjëherës nuk i kryen punë. Vendësit ishin shumë më aktiv në pjesën e parë. Në minutën e 2 Lloga gjuajti jashtë portës. 8 minuta më vonë Denis Saliti në rast të mirë, por Leutrim Bekteshi spasoi situatën dhe bëi topin në korne. Klina si të një rrezikuan, këtë herë në minutën e 12, Syra nuk qëllon caku. Në mundësi të mirë për shënim dhe Granit Elezaj në minutën 24 për pas sukses. Të vetmi rast në pjesën e parë mysafirët e patën në minutën e 36, e ndrit Krasniqi gjuajti mbi portë. Në minutën e 75, Labinoti Ibrahimi nga largësia qelloi shtyllën me portës së kundërshtarit. 2 minuta më vonë rrezikoi edhe Alban Shillova. Labinoti Ibrahimi përsëri godit shtyllën, këtë herë horizontale në minutën e 83. Rastin e fundit e pati Uka në minutën e 3 të lojë shtesë, por portieri Muhaxhiri intervenoi me sukses, kështu që takimi Dukagjini Prishtina përfundoi pa gola 0-0. Pa gola, por jo pa raste kontestuese, apo jo, zoti Sopi? Po, në këtë takim kemi shkputur vetëm një rast, do të thotë një karton i dytë i verdhë është, për ja shohim tani këtu lojtarin e Dukagjinit, është kartoni i dytë i verdhë dhe i kuqi, me plot të drejtë gjyqtari e vlerëson. Shikojmë edhe një rastin, është kapje nga mbrapa dhe kishte një karton të verdhë dhe me plot të drejtë e largon nga takimi. Vetëm këtë rast kishim. Gjyqtar kryesor ishte Çaka, asistent i parë që ishte Jashari, tjerë si mbajta mend. Sido që tjetë, tani do të ndjekim kronikë, Rezia i kthen, janë Kabashi, asistenti 2 dhe Halilja, gjyqtari 4. Tani do të ndjekim kronikën nga ndeshja zhvilluar në Mitrovic përballë ndërmjet Trepçes 89 dhe Ushtrisë.
Trepça 89 shënoi edhe një fitore në poshtë i Vushtrin 1-0. Mitrovicasit me hapa të sigurt po konsolidohen për të ikur zonës së rrezikshme, ndërsa Vushtria vetëm sapo thellohet në krizë. Përballja e rivalëve të vjetër nuk dha shumë raste. Të parat ishin vendese që ju afruan portës rivale. Zhvillohej minuta 20 Traore gjuajti. Rastidal patën mysafirët në minutën e 38, qëndrim Gashi gjuajti drejt në duart e portierit Bendës. Minatorët shënuan në minutën e 40, Arbëmanaj tundër jetën e portës së Vushtrisë 1-0 për Vendasit. Pjesa dytë deri diku ishte e baraspeshuar. Zyrtarët në minutën e 84 në rast të mirë, rusi gjuan pret portierit Tahiri. Arbëmanaj nuk pati fat për të shënuar golin e dytë. Në minutën e 86, gjuajtjen e tij Izmaku e largoi për të shpëtuar gol të sigurt. Ky është edhe rasti i fundit në ndeshjen Trepça 89 Vushtria, që përfundoi me fitoren e vendësve 1-0. Normal, ka qenë një ndeshje e vështirë kundër rivalit Vushtrisë, po pavarësisht asaj djemt tonë treguan dëshirë, karakter dhe disiplinë shumë loje, ku falë angazhimit të madh arritëm të fitojmë një fitore shumë të madhe për mbarvajtjen e kampionatit, çka në farë mënyre na lehtëson edhe jena ndoshta pak më komod se ekipet e tjera. Djemë tonë paraqiten mirë, ne në lojën që shfaqëm kishëm mundësi me ndëshku kundërshtorin në një rast 100% për boll portierit, nuk e shfrytzuam atë rast, pas 2-3 minutave pranuam gollin, kjo është ligji i futbollit. Zoti Sopi, duhet veçuar diçka nga përballja ndërmjet 89-shit dhe Vushtrisë? Po, spari do të veçoj gjyqtarin Tefik Maloki, i cili është një ndër gjyqtarët më stabil në këtë kampionat dhe në ligë. Këtu kemi 3 ndërhyrje. Asistenti Berisha, gjyqtari 4 Kurtezi. Do të ja këtu është një ndërhyrje pa lejuar në vështirësi 16, e masa disiplinore është kartoni i verdh. Me plot të drejtë. Këtu është goli shumë i rregullt, i cili është kthyes dhe kemi një anulim me plot të drejtë, do thotë që është për pozicion jashtë loje. Edhe pse me këtë pamjen që na e kemi s'mund të jemi me plot të drejtë. Se këtu s'po shihet. Ku po jepet topi? Do thotë gjithmonë kur ne nuk e shohim, vendosim të besojmë gjyqtarin tim. Edhe themi me plot të drejtë sepse nuk dua të la dyshime. Absolutisht. Tani do të shohim kronikën nga përballja e zhvilluar në Podujevë ditën e premte ndërmjet Llapit dhe Drenicës. Llapi u kthye fitoreve ndërsa Drenica pësoi humje pas një serie të rezultateve të mira. Llapi Drenica 1-0. Nikoqirët që në minutat e para morën iniciativën. Në minutën e 5 Plaku krosoi ndërsa Zhdrella përpaku vonua. Në minutën e 10 Zhdrella Kateri sakt finalizoi pasimin e Pevqerit duke shënuar golin e përsisë. 1-0 për Llapin. Në vijim vendasit kontrolluan lojën, ndërsa rastin e parë në këtë pjesë mysafirët e patën në minutën e 40 bardhë gjuajtja shportës. Llapi edhe pjesën e dytë e filloi më mirë. Në minutën e 67 Ramadani sprovoi portierin e sigurt Ymeri. 2 minuta më vonë përsëri Ymeri në vend, këtëherë fiton duelin me Veliun. Drenica tentoi të barazojë rezultatin në minutën e 77, Harmon gjuan pret portieri. Në minutat shtesë të ndeshjes, të dyja palët patën nga një rast. Llapi në minutën e dytë të lojë shtesë nëpërmjet Mustafës rrezikoi, por Ymeri nuk lejoi të befasojë. Ndërsa krejt në fund, hysa i Drenicës gjuajti mbi portë për ta përmbyllur takimin. Llapi Drenica 1-0. Ishte një ndeshje për skuadrën e Llapit, mund të them jetike, mjaft interesante që t'i argëtojnë këto 3 pikë. Ato di që Drenica ka një skuadër shumë të mirë, edhe këna qenë të vëmendshëm, këna qenë të vetëdijshëm, që të luajmë dhe t'i argëtojnë pikë, do shta mos ta bojnë lojën e mirë, por prapë në pjesën e parë taktikisht të dominuam, finalizuam golin, por kemi pas mundësi të finalizojnë 3 gola, nuk i arritëm. Në pjesën e dytë prapë kërkuam që ta shënojmë golin e Cicisë, nuk i arritëm objektivit, ta bëjna një golë, por mendoj që aja që është më rëndësi për neve, t'i argëtojnë pikë. Ose i përket ndeshjes së parë, mendoj që kemi nisë një pjesë shumë
pjesën e parë shumë mënyrën më të keqe të mundshme, kemi bërë shumë gabime, ndoshta edhe ka qenë ai goli vendimtar që u shënu në qysh në fillim ndeshjes, sepse me të vërtetë sot nuk ka funksionuar, sidomos pjesën e parë kur gjë dhe ndoshta jemi munduar që në pjesën e dytë kryesisht ta ndryshojmë dhe të hinë në ndeshje ta bëjmë një pjesë më sulmuese, besoj që kemi arritë. Edhe një ndeshje, rastet kontestuese nga përballja në Podujev. Po, këtu kemi pas një gjyqtar të ri dhe me perspektivë, Alban Shalën, të lutem regjia e kthejmë edhe një. Goli është i rregullt. Ja, goli është shumë i rregullt. Gjyqtari, këtu kemi lejon zhvillimin e ndeshjes, do t'ja shohim. Kthej edhe njëri, lutem regjia. Është një top i goditur në këmbën e lojtarit, mbrojtës të llapit. Dorën e ka mrapa, do thotë edhe po të ishte dora nuk ka penallti sepse është e lepit në për trupi, por nuk e prek fare në dorë. Dhe me plot të drejtë gjyqtari lejon zhvillimin e lojës, ishte shumë afër aksionit, dhe ja këtu kemi një situatë kur gjyqtari ndims vlerëson shumë drejt, jo offside dhe lejon zhvillimin e ndeshjes me tutje. Këto 3 raste kontestuese kishim këta. Besnik, më duk që ndeshje të shtosh diçka për ndeshje. Po, ndeshje 2 skuadrat cilët e bojnë një futboll kreativ. 2 skuadrat cilë din me ndërtu akcione, din të bashkëpunojnë futbollist mes vete, të krijojnë raste, mirë po problemin të 2 skuadrat e kanë në momentin që sulmojnë, kanë probleme në fazën e mbrojtjes. Nuk janë të organizuar mjaft mirë. A mendoj fazën e sulmit. Për llapin po, mirë po edhe te Drenica e shoh këtë problem. Është një skuadër me të vërtetë që 3-4 vite të fundit ka futboll mjaft kreativ edhe është i përqyeshëm. Me që jemi të futbolli kreativ, ndeshjet e Xhiros 14 zhvillohen në mesjavë, do të kemi duelin ndërmjet Prishtinës dhe Ferronikelit. A mund të presim futboll kreativ, a çfarë mund të presim? Po me siguri te këto 2 skuadrat janë të rëndësishme pikt. Tash, sa do të ketë futboll kreativ apo jo mbetet të shihet, mirë po mendoj që 2 skuadrat Ferronikli do të mundohet që të artoj 3 pikë, sepse tjetër rezultat për pas fitores normalisht dihet, edhe Prishtina mendoj që nuk do të shohim fort futboll kreativ, mirë po do të taktizim. Mendoj që Prishtina, ma afërm, në përqindje ma të vogël. Zoti Krasniqi, ju si sheni përballën ndërmjet Prishtinës dhe Ferronikelit? Sigurisht se Prishtina e ka atë përparësinë për shkak se pari luan në fushën e vet, dyta e ka një kontinuitet pavarësisht me ulatje sidomos së ndeshjes së fundit, por në fundit që ta Armendi, me plot drejt është, edhe Boras është me të vërtet vështirë, sepse i ki hup 2 pika, apo non tjetër, ke mujtë edhe me hup edhe pikën tjetër, që të të edhe një pikë kur arktohet nuk është keq, nuk është shumë mirë, po nuk është edhe keq, do të është nga aspekti psikologjik, është një hap para Ferronikelit. Ferronikeli me këto telashe, edhe normalisht me një trener të ri, i cili do të mundohet që të brenda këtyne pak ditëve, të konsolidohet edhe ta gjon një formul për ndeshjen kundër Prishtinës. Mendoj që Prishtina është në përparësi dhe mendoj që e ka një sado ku do e ka një disponim, një motiv, është një atmosferë ma e mirë në Prishtinë, thot në mesin e lojtarëve, ka një harmoni, kështu që është përparësia e Prishtinës dhe mendoj që Prishtina është në favorizim. Edhe është skuadër cilë këto gjirët fundit nuk ka pranu gol. Edhe në shumë e rëndësishme pranu me vështërsive të 5 golat pranuar për 3 Ferronikeli, e tha dhe Ramizi, atëherë një përqindje ma të madhe mendoj të Prishtina që mund të arifitoj. Në anën tjetër, ju në Theran të presni llapin, çfarë pret Ballkani nga ky duel? Po sigurisht ndeshje e vështirë. Pasi jo nuk mund të themi ashtu, pasi që po vërtetohet në këtë sezon edhe ekipet që janë pretendente për krejën e tabelës, po lëshojnë pike edhe me këto ekipet që janë ka fundi tabelës. Dhe sigurisht llapi është një ekip me përvojë, është një ekip që këto vitet e fundit me të vërtetë ka tregu stabilitet në Super League dhe gjithmonë është në këto vendet në krejën e tabelës. Dhe si çdo ndeshje do të qasemi me seriozitetin maksimal dhe me angazhimin e gjithë futbollistëve, besoj që do t'ja dalim. Atëherë ju urojmë sukses ju dhe gjitha skuadrave dhe të tjera. Faleminderit shumë që ishit pjesë e emisionit tonë sonte.
Faleminderit zoti Sopi. Vazhdojmë rrjedhën e emisionit edhe pak me futboll, do të shohim renditjen e golashenuesve pas 13 xhirosh në Super League, për të kaluar më pas me çiftet komplete të xhiros së 14. Blend Baftiu i Ballkanit me 9 gola vazhdon të jetë lider në renditjen e golashenuesve. Në vendin e dytë është Arb Manaj i Trepçës 89 që ka 7 gola të realizuar, pasojnë Progni e Bushis të Gjilanit me nga 6, Harmoni Drenicës me 5, Sakan edhe Betima Gjimusa i Dritës, pastaj Kastriot Regja me ndorim motit të Feronikelit dhe Fiton Hajdari i Gjilanit, pra këta janë 9 shënuesit më të mirë të këtij edicioni deri më tani. Në vjem do të shohim çiftet e xhiros së 14, siç e thamë do të zhvillohen në mesjavë takimet. Ndeshjet janë Ballkani Llapi, Drenica Trepça 89, Drita Dukagjini, Prishtina Feronikeli, Feriza e Flamurtari dhe Vushtria Gjilani. Këto dy ndeshjet e fundit zhvillohen ditën e enjtë. Nga Superliga tani do të kalojmë në ligën e parë për të parë rezultatet e këtij vikendi edhe në ligën e parë përkatësisht të xhiros së 12 janë Onyx Vllaznia 7-0, Drenasi Keku 1-1, Trepça Dardana 1-2, Drenasi Keku 1-3, Trepça Dardana 1-2, Istogu Arbëria 0-2, Liria Vllaznimi 1-1, Rami Sadiku Malisheva 0-3, Ulpiana Vitia 0-0 dhe Dykorriku Besa 1-0. Në tabel vazhdon të kryesoj skuadra Liris që ka pas 12 ndeshjeve ka 22 pikë, Sakan edhe Malisheva dhe Arbëria me pikë të njëjta pra janë, pasojnë Istogu me 21, Dardana me 19, Besa, Trepça me nga 18, Onyx, Drenasi dhe Keku me nga 16 pikë pas 12 ndeshjeve të zhvilluara. Vllaznia po ashtu ka 16, pastaj Dykorriku në vendin e 12 ka 13 pikë, sa ka dhe Ulpiana. Në 3 pozicionet e fundit janë Rami Sadiku me 11 pikë, Vitia me 10 dhe Vllaznimi me 6 pikë. Flasim për handball, duke filluar nga handballi i meshkujve, do të shohim rezultatet e këtij vikendi për të ndjekur më pas edhe kronikën nga ndeshja derbi ndërmjet Prishtinës dhe Besa Famgas. Rezultatet janë Vllaznimi Vushtria 36-33, Prizreni Drita 44-30, Drenica Trepça 23-24, Llapi Kastrioti 29-46 dhe Prishtina Besa Famgas 31-30. E 4 në ndeshjen derbi të zhvilluar këtë pasditë në kryeqytet. Besa Famgas pas 6 ndeshjeve të zhvilluara ka 12 pikë, sa ka dhe Prishtina për më një ndeshje më shumë, pra 7-0. Trepça është e treta me 11 pikë, Kastrioti është i 4 me 10, pasojnë Vushtria me 7, Vllaznimi, Drenica e Prizreni me nga 4 pikë, Llapi 2 pikë dhe Drita që është skuadra vetme që nuk ka fituar akoma pikë në këtë edicion. Ka vite që në handballin kosovar ndeshja më interesante është përballja ndërmjet Prishtinës dhe Besa Famgas. Ashtu ishte edhe kësaj radhe, kur këto dy skuadra u takuan në kryendeshjen e këtij vikendi dhe mbasi të tërë pjesës vjeshtore të garave. Ndeshja e zhvilluar në kryeqytet ndërmjet Prishtinës dhe Besa Famgas dha handball të pëlqyeshëm, mjaft dinamik, goxha të fortë në aspektin fizik dhe në fund u fitua nga skuadra mysafire. Në fakt fillimi i takimit dha përshtypje tjetër. Skuadra vendase e koncentruar dhe sa kishte akoma forcën fizike, ishte një rival vërtet i fortë për Besa Famgas. Këtë më së miri e tregon rezultati i 30 minutave të parë që ishte në favor të Prishtinës, përkatësisht me rezultat 15-13 sa u mbyll pjesa e parë. Megjithatë, në pjesën e dytë gjërat filluan të ndryshojnë ngadalë. Besa Famgas, ekip me dukshëm përvojë, më i përgatitur fizikisht dhe me më shumë lojtarë të përdorshëm në ndeshjet e forta, filloi ngadalë të kthejë rezultatin dhe në fund arriti që do ta fitojë takimin me 3 gola dallim. 31 për Prishtinën, 34 për Besën. Më të dalluarit e skuadra vendase ishin Fetahu me 11 dhe Oltion Beshiri me 9 gola. Në anën tjetër tek Besa u dalluan 3 handbollistë që shënuan numër të njëjtë golash, Tahirukaj, Kori e Përce me nga 6 shënime. Kena dhënë maksimumin, pa pjesën e parë 2 lëndime, i patëm 2 lojtarë. Kjo që është të fund lojtarëve e kena shumë të varfër, kështu që do të me këndru edhe thëmë kadet ose juniorët për me mujtë me bani 7 që me lu, kundër një ekipit, si që thamë Besa Famgas, cëlla e kena ditë para lojë që është favorit, por në mendoj se në teren fush kena të regu që na kena lu ma mirë, kena pas lojë ma të mirë, edhe djemë të kalla maksimumi, u uroj për angazhim, edhe Besës në fund, edhe që ndoshta na duhet me fitue, je uroj fitore. E kena prit shumë alet për neve, kjo ndodhi për shkak në nënversimit që kena bërë skuadrës Prishtinës, sepse menduam që kena me fitu shumë alet për shkak që kena një skuadrë këtë nivel tjetër, me lojtarë që të klasit shumë atë nalë të Ligës Kosovës, po fatmirësisht në fund nuk lojëm befasi. Vazhdojmë me tutje dhe do t'jetë synimi jonë që ta përfundojmë kampionatin me 2 trofete dhe pa humbje.
Nga handbolli meshkujve kalojmë në atë të femrave, ndeshjet e Xhiros së 6, vllaznimi Shqipona 26-27 në derbin lokal të Gjakovës. Feriza e Vushtria 37-30, Prishtina Istogu 24-28 në derbin e kësaj Xhiroje, Jusuf Gërvalla Samadregja 25-25 dhe Kastrioti Drita 39-20. Tani do të ndjekim kronikën nga përballja e zhvilluar, në fakt do të ndjekim tabelën fillimisht u nguta. Feriza i pas 6 Xhirosh ka 6 fitore 12 pikë. Pasojnë Istogu e Prishtina me nga 5 fitore e një humbje me nga 10 pikë, pastaj Vushtria ka 8, Kastrioti Jusuf Gërvalla nga 6, Shqiponia 4, Samadregja 3, Vllaznimi 1 dhe Drita Sindër meshkuj ashtu edhe ndër femra pa pikë pas 6 ndeshjeve të zhvilluara. Tani do të ndjekim kronikën nga përballja e zhvilluar në kryeqytet ndërmjet Prishtinës dhe Istogut. Prishtina është mposhtur në terren të vet në kryendeshjen e Xhiros së 6 të Superligës së femrave nga skuadra e Istogut, një rival i fortë, mjaft cilësor, që bëri që takimi me Prishtinën të ishte mjaft interesant. Fillimi i përballjes më i mirë për skuadrën mysafire. Handbollistët e Istogut e kontrolluan me lehtësi lojën e Prishtinës në defanziv, kurse ishin dukshëm më efikase në ofanziv. Dhe kësaj, për 30 minutat e parë, Prishtina nuk arriti të realizojë më shumë se 9 gola. Ndërkaq, Istogu shënoi 15 herë, duke krijuar avantazh komod prej 6 golash para pjesës së dytë. Në periudhën e dytë të lojës, gjërat ndryshuan. Prishtina ishte ekip më i mirë në kërkim të parafrimit të rezultatit e pse jo edhe të kthimit total. Megjithatë, Istogu nuk lejoi një gjë të tillë, ndonse Prishtina u afrua paksa në rezultat. Në fund, pas 60 minutave handball mjaft dinamik dhe interesant, skuadra mysafire arriti fitore me rezultat 28-24. Te skuadra e Prishtinës më të dalluaret ishin Mehmeti Estagova me 9 përkatësisht 5 gola, ndërkaq te skuadra fituese Istogu më të dalluaret ishin Muratović me 13 gola dhe Rugova me 7. Për Prishtinën kjo ishte humbja e parë karshi 5 fitoreve. Në anën tjetër për Istogun fitoria e 5, përderisa ka psuar vetëm një humbje të këtij edicioni. Nga handbolli kalojmë tani në basketbol, do të shohim rezultatet e këtij vikendi në Superligën e meshkujve ku tham se Befasia ngjau në Prizren në përballjen ndërmjet Bashkimit dhe Sigal Prishtinës. Pikërisht kjo ndeshje dhe fitore me 7 pikë dallim me Bashkimit, me 6 pak 95-89, Golden Eagle Ylli Peja 82-83, Trepça Feronikeli 95-97 dhe Rahoveci Ponte Prizreni 90-75. Në tabel tashmë kryeson skuadra e Rahovecit që pas 7 ndeshjeve ka 13 pikë, Sigal Prishtina ka 12, Bashkimi po ashtu 12, Ponte Prizreni 12, Golden Eagle Ylli 11, Peja 11, Feronikeli 10, Trepça 8, Elipiani 7, Prishtina pas një kohë të gjatë, mbase shumë të gjatë për 7 ndeshje i humb 2 në elitën e basketbollit tonë. Në vijim do të ndjekim një kronik nga një ngjarje e rrallë, shënimi i 40 vjetorit të themelimit të Fakultetit të Shkencave Sportive në kryeqytet, ngjarje e manifestim në fakt i shënuar në prag të këtij vikendi përkatësisht ditën e premtë. Sot kemi përfaqësues edhe të lartë. 40 vjet më parë, familjes së Universitetit të Prishtinës ju shtua dhe Fakulteti i Kulturës Fizike. Në periudhat të ndryshme pati transformime deri te avansimi me dek shkencore brenda tij, që rezultoi edhe me ndrimin e emrit që sot e mban Fakulteti i Edukimit Fizik dhe i Sportit. Dekani i këtij fakulteti Mosa Selimi ka përshuar më pak fjalë rrugtimin e këtij institucioni arsimor që nga themelimi e deri sot. Pikërisht me 1 nëntor, vitin 1979, gjenerata e parë, por herë të parë ka filluar në ambientet e fakultetit të atëhershëm, të objektit të vjetër, në barakën e cila ka qenë afër ku është tani Ministria e Arsimit. Aktualisht kemi shumë sfida para nesh, sigurisht na presin punë e palotshme, punë e cila po e shohim që sporti është një dimension i cili po krijon motiv shtesë për rinin tonë, për popullatën tonë dhe shpresojmë që me punë dhe përkushtim do t'i arrijmë objektivat tona. Në këtë aktivitet u veçua puna dhe përkushtimi të gjithë atyre që kontribuan për avansimin dhe mbijetesën e fakultetit në kohra më të vështira. Të gjithë këta u nderuan me plaketa mirënjohje. Të pranishëm ishin personalitetet e shquara sportive, kampionët Majdinda Kelmendi, Driton Kuka dhe Genta Beqa. Profesor vendës dhe ndërkombëtar me kumtesat e tyre bekatuan shënimin e 40 vjetorit të Fakultetit të Edukimit Fizik dhe të Sportit.
të lartë nga institucionet më të lartë. Shikues nderuar, ishim së bashku për një orë e gjysmë për 90 minuta. Ju falenderojmë për vëmendje dhe ju lëmë në shoqëri me programet në vijim të televizionit 21. Natën e mirë.